shprehje të pagnacisë me kushtet e punës? Fillimisht, përgjithësisht se protesta nuk është për herë të parë organizuar lidhur me këtë çështje. Protestat e punëtorëve të pallatit drejtësisë kanë filluar qysh nga viti 2014, pothuajse nga hapja apo fillimi i punës në këtë objekt dhe problemet në vazhdimësi e kanë përcjell këtë objekt, për këtë arsye është protestuar në vazhdimësi. Mirë po, duke pas parasysh se që kaluan kohë gjatë, pothuajse 6 vite, edhe pajisjet që furnizojnë objektin me oksigjen apo edhe klimatizojnë objektin, pothuajse janë amortizuar dhe nuk është ndërmarrë asnjëherë asnjë veprim në sanimin e këtyre problemeve. Tani problemet janë mjaft të theksuara sa i përket oksigjenit apo furnizimit me oksigjen brenda pallatit, e të cilat kanë ndikuar direkt në përkeqësimin e gjendjes shëndetësore të punëtorëve. Për këtë edhe nuk është fjala. E që të jemi më, edhe më të qartë, sa janë kërkesa tuaja për kushtet e punës, zotin Ezire? Kërkesa tona ne i kemi adresu vazhdimisht edhe përmes medijave dhe përmes shkresave të ndryshme, jo vetëm ne, po edhe institucionat tjera, duke përfshirë edhe administratën, udhëheqësinë e administratës së prokurorisë, këshillin prokurial, këshillin qytetësor, janë adresu Ministrisë Punëve të Mbrendshme, e cila është përgjegjëse ekskluzive për mirëmbajtjen e institucioneve dhe objekteve qeveritare. Prandaj edhe këto objekte janë në kuadrin e menaxhimit të ministrisë, e të cilët nuk kanë ndërmarrë asnjë hap deri më tani për sanimin e këtyre problemeve. Atëherë që të jemi të qartë, ju po kërkoni të sanohen kush? Sakt kërkesa, çfarë po kërkoni nga këto institucione? Kërkesat tona kanë qenë që të mirëmbahet objekti, të paktën kërkesa më elementare dhe domosdoshme tani për tani është hapja e dritareve. Hapja e dritareve, e cila të paktën do të mundësonte furnizim të mjaftueshëm me oksigjen. E qartë. Po reduktimi i stafit, zotin Ezire, a është masa e fundit e shprehjes së protestës apo do të vazhdohet ndoshta edhe me forma të tjera derisa të përmbushen këto kërkesa? Reduktimi i stafit në prokurorinë themelore nuk është mos, ashtu siç pretendohet. Reduktimi i stafit është si nevojë e domosdoshme për ruajtjen e shëndetit të punojësve të pallatit, dhe këtë shqetësim, duke parë përkeqësimin e gjendjes shëndetësore të gjithë stafit edhe të njerëzve të vazhdimësi ndërhyrjes nga ona e qendrës mjekësisë familjare apo qendrës nga QPUK, edhe këshilli prokurial në mbledhjen e saj të mbajtur me datë 21 vitit të muajit të kaluar, e ka po të arsyeshme që të merren masa tilla që të punohet me staf të reduktuar me qëllim që të ruhet shëndeti. Kjo është nevojë imediate për ta ruajtur shëndetin dhe nuk është ndonjë mas. Ne po punojmë në vazhdimsi për të përgjigjur kërkesave të qytetarëve, mirë po gjithherë duke ruajtur edhe shëndetin. Sigurisht, a mendoni që do të merrni përgjigje shpejtë dhe të faktikisht të zgjidhet ky problem ose të themi këto probleme? Ne po shpresojmë me çdo kush që do të ndodhë kjo përgjigje. Ne dimë se Ministria e Punëve të Mbrendshme vetëm kanë nënshkruar një kontratë me një operator ekonomik me qëllim që të hapen dritaret. Mirë po, pse nuk po fillon puna, edhe pse është nënshkruar kjo kontratë, thotë që një vit është përzgjedhur operatori dhe nuk e ndërmorr masa konkrete, ne nuk dimë, nuk na kanë informuar diçka konkret. E qartë. Atëherë zotin Ezire, ju falenderoj shumë për kohën tuaj që gjetët ishit sot pjesa 23 dhe të na informonit mbi këtë çështje. Faleminderit e natën e mirë.